Programi i promovimi i vlerave humane është projekt i cili funksionon në kuadrë të aktiviteteve të kryqit të kusht në Republikën e Macedonisë. Projekti është implementuar përmes kryqit të kusht të Shkupit, e pastaj kjo është implementuar edhe në organizatat e tjera komunale të kryqit të kusht në qytetet e ndryshme. Në jetën e përditshme, duke parë shumë gjëra që na mundoj shpirtin, duke parë mjerime, ndosa të kyçem në një grup. Çdo herë kam dëshiruar të jem bamirëse dhe nga ky shkak më erdhi inspirimi më i madh që sa rritesha e më shumë mështohej. Do ishte jeta vërtet posedon dallgë të mëdha dhe të forta, të cilat nuk ke mundësi të largosh, por çdo herë me çdo përpjekje për të arritur atë që ke në mendje, të vjen një motiv i madh që nga dallgët e mëdha të duken vetëm sikur një fllat i lehtë i pasdites. Humaniteti mund të definohet si cilësi e qenies njerëzore e cila na dallon edhe nga qenie tjera. Sa më shpejt që ne si njerëz e kuptojmë rëndësinë të qenierit human, qëllimi për të cilën ne jemi në tokë do të përmbushet automatikisht. Aktivitetet humanitare ne si njerëz nuk duhet t'i kryejmë vetëm për të fituar të ashtuquar turun famë ose ndonjë status social, por duhet kuptuar si veti e cila jep esencën bazë ekzistencës tonë njerëzore. Juve nuk ju nevojiten ndonjë llogari bankare për të kontribuar në ndonjë aktivitet humanitar. Diçka që ju duhet është bashkëpunim dhe vullnet. Besoj se edhe vet keni dëgjuar për njerin qëllimi të cilit në jetë ishte që të ngjitej në majtë të malit. Pas shumë përpjekjeve ai arriti qëllimin e tij jetësor. Mirë po, edhe pse kishte arritur në majtë të malit, ai prapë ndjente një pakënaqësi të thellë në shpirtin e tij. Kështu ndodhi edhe me mua. Të jesh human është diçka madhështore dhe jo e vështirë nëse ke vullnet. Kryqi i kuq ka vite me radhë që po mundohet të udhëzojë të rinjtë në rrugë të drejtë. E këtë po e arrit në mënyrë shumë efikase me anë të PVH-s. Është fascinuese të shikosh arritjet që i kanë bërë nxënësit e shkollave të mesme. Derisa moshatarët tanë mbledheshin lagjeve, ne bënim punë që as vetë nuk besonim që janë të kryera nga ne. Me këto që thash nuk dua që t'i ofendoj të tjerët, por i voj apel që të kyçin edhe ata në aktivitete bamirëse, duke i ndihmuar kështu jo vetëm të tjerëve, por edhe vetes. Doni ta dini se si? Tani do të filloj të flas në mënyrë më konkrete për aktivitetet që i kemi kryer gjatë vitit të kaluar, duke i lënë hapësirë miqve të mi të ju flasin në gjerësisht për ta në minutat në vijim. Gjithçka që unë bëj, e bëj për qëllime të pastërta, e jo që dikush ta di këtë gjë. Ne për realizimin e këtij qëllimi bëm çmos që të realizojmë punë shumë të pastërta dhe të drejta. Nuk guruam edhe të kërkojmë para shtëpi për shtëpi dhe në këtë jo vetëm që nuk guruam të arrijmë qëllimin ton, por edhe mundësuam edhe bashkëshatarët të familjes në fjalë të jenë pjesë e këtij projekti human, duke i bërë edhe ata të ndihen human dhe të kenë ndërgjegjen e qetë. Ne si vullnetar, përpas atyre aktiviteteve që i lartë përmendëm, zëllëm edhe një aktivitet tjetër që ta socializojnë familjen tek ajo familje. PVH ka filluar implementimin e aktiviteteve në vitin 1996, kështu për vite ka pasur ndryshim të modelit për arsye të cilësisë dhe rezultateve më të mira. Njëra nga rezultatet është se PVH ka efekte të rinjtë që ata të fitojnë misionin e humanizmit në edukimin e tyre. Shumë njerëz kanë nevojë për shumë gjëra. Disa janë të ngopur, po ndihen të pangopur. Disa janë të pangopur, po ndihen të ngopur. Jeta ka shumë lojra interesante. Sa që habitesh pa u vënë re. Andaj, ata njerëz të pangopur, që ndihen të ngopur, kanë nevoja të mëdha. Ata vuajnë pa u vënë re, qajnë duke qeshur dhe vrapojnë duke i. Gjatë tërë kohës, po dëgjojmë ankesat e prindërve dhe profesorëve për atë që nxënësit qëndrojnë tërë kohën në lokale të ndryshme, duke humbur kohën, por njëkohësisht duke shpenzuar edhe të holla kohë. Ne si aktivistat të kryqit të kohë që jemi munduar që këtë të kthejmë në diçka pozitive, duke organizuar mbrëmje, ku me të hollat e mbledhura i kryenim aktivitetet tona humanitare. Të organizuarit të mbrëmjeve të tilla nuk ishte as pak e lehtë. Pra pas skenave bëj punë madhe nga aktivistat, por asnjëherë e lodhshme, duke pasur qëllim që ta ndihmojmë ndonjën me nevojë. Si pikë e parë, na është nevojitur të bisedojmë me pronarët e lokaleve të ndryshme, derisa kemi hasur tek ata që do të na ndihmojnë. Qëllimi im ishte që të jem shembullor në shkollë, të kem notat e mira atje, të jem pjesëtar në organizatat edukative të nxënësve e të profesorëve, si dhe të marrë pjesë në mbrëmje të shumta argëtuese. Të gjitha këto që i dëshiroja i arrita. Por në momentin kur arrita në majtë të malit, pash se diçka thellë fshehej në shpirtin tim. Pasi askush nuk më dinte gjendjen time,
vendosa që vend të gjej apshitësin time e cila fshej i thellë në shpirtin tim e cila më bënte pakës pesimist. Projekti jonë kryesor ishte ndërtimi shtëpisë familjes Shahine në fshatin Ramali që e kishin në gjendje shumë të keqe. Në mbledhjen e parë ishim disa të rinj që nuk ishim idhen rreth asaj se çfarë është PVH-ja. Por diseminatorja jonë Linda Rexhepi në mënyrë të përkryer na informoi për çdo gjë që kishim nevojë dhe gjatë tërkohës ishte aty me ne që të na ndihmonte, motivonte dhe koordinonte dhe me përkushtimin dhe dashurinë e saj u bë motivi jonë kryesor që të vazhdojmë para. Dhe shfrytëzoi rastin që ta falenderojmë nga zemra në emër të gjithë aktivistave. Ne kemi organizuar disa mbrëmje dhe me të holla që mblidheshin jo vetëm që i ndihmuam familjes Shahine, por edhe kalonim kohë të mrekullueshme. Aktivitet tjetër ishte dhe grumbullimi i të hollave nga disa firma të ndryshme, duke folur me pronarët në mënyrë bindëse, e një falimderim i madh i takon atyre që na ndihmuan. Nuk ishte as pak e lehtë të hysh në çdo dyert të panjohur, ku nuk di se me çfarë lloj personalitetesh mund të biesh në desh, e madje mund të të largojnë nga dera atyre duke të të fyer. Edhe nëse kanë pasuri materiale, sepse është pasuria shpirtërore e cila vlen. Por jemi shumë faleminderues ndaj banorëve të këtij fshati që nuk urruan as pak për të na zgjatur dorën dhe madje na pritën shumë fjalë të mira të dy etnitetet. Ky aktivitet ku unë isha ciceroni ideve tona para gjithë opinionit ishte një knatësi e madhe kur shiha që zëri i mbindës atyre së dopak i tingëllonte në ndëgjegjet e tyre dhe asnjëri nuk e kthente duart bosh. Kemi kaluar edhe momente shumë interesante dhe shumë të mira dhe të veçanta në atë periudhë, sepse po të jepet rasti edhe juve të takoni me atë popull, me të vërtetë të kuptoni se sa të mirë dhe sa mirëpritësa janë. Ku përveç ndihmës materiale nuk na lejonin të dalim edhe pa një ngosti. Shkonim në fshatin Ramali për ta vizituar familjen dhe për ta shoqëruar djalin e vogël. Në fillim ai asnjëri nuk e donte nga ne, por pastaj me kohë a i filloj që të mësoj me ne dhe të luaj me ne. Rreth 1200 të rinj dhe vullnetar potencial në vit e kalojnë PVH-n në të Republikën e Macedonisë në 34 organizata komunale të Kryqit të Kuq. Askush nuk e ndjen dhëmbin e tjetrit, mirë po unë po. E ndjej atë dhëmbi aq të rënd, jo që e kam përjetuar ndonjëherë, por kam një ndërgjendje të madhe në zemrën time të vogël. Pra, duke u bazuar në shumë gjëra, të cilat as që po arrit të përshkruaj, vendosa të bëhem një aktiviste për të ndihmuar njerëzit, edhe pse në moshë të re e ndjej veten të pjekur. Një falënderim i madh i takon pronarëve të lokaleve si Chillout dhe Hell që na liruan lokalet pa të holla dhe në këtë mënyrë na ndihmuan shumë. Na është nevojitur të kontaktojmë edhe me këngëtarët e rrethinës tonë si Shpend Latife dhe grupin ton Kumanovar, Eclipse dhe të kërkojmë nga ata që të promovojnë falas dhe ato në këtë mënyrë nuk na refuzuan. Edhe shitja e biletave nuk ishte punë e lehtë, duke u munduar që të ftojmë njerëz adekuat që nuk do të shkaktonin probleme. Njerëzit i informonim edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, përderisa të tjerët i shfrytëzonin ato për qëllime negative. Për pos këtyre, neve na u dhënë të gjitha këto, ne i kemi kryer me dashuri dhe u mundësuam të tjerëve edhe të ndihmojnë, por në të njëjtën mënyrë edhe të argëtohen duke u larguar kështu sa do pak nga të kërkuari të holla, nga objekte shkollore dhe gjëra të ngjashme. Pas shumë përpjekjeve, arrita që ta gjej këtë fshetësi modeste tek vetja ime. Ajo që më mungonte ishte humaniteti, një gjë shumë e vlefshme për njerëzin. Mirë po me njëherë mu shfaqën disa probleme. Nuk dija se ku ta shfaq humanitetin tim. Në momentin kur dëgjova për Kryqin e Kuq, me njëherë shkova e antarësova atje, e ku dyert e kësaj organizate janë të hapur për të gjithë si që ishin të hapur edhe për mua. Pastaj vjen një aktivitet më i veçantë ku ne shkonim në mënyrë të organizuar shtëpi për shtëpi, duke më njanuar drojen dhe turpin dhe këtë e bëm dhe duke pasur gjithmonë parasysh qëllimin ton kryesor. Në këtë aktivitet kemi pasur miratim edhe nga fala shqiptare edhe nga ajo maqedonase. Pastaj çdo ditë kemi shkuar nga një grup aktivistash në shtëpinë e familjes Shahine për të shoqëruar me Ramadanin e vogël i cili kishte probleme me socializimin. Aktivitet tjetër ishte grumbullimi të hollave nga shkollat fillore dhe të mesme në Kumanov dhe në fshatrat në rrethim. Të gjitha këto aktivitete që i kemi kryer kanë pasur sukses të madh. Pa përshkrueshme dhe secili e përjeton në mënyrën e vet dhe besimin e vet. Përmes këtij filmimi un kam rastin t'i përshëndes të gjithë ato bashkëtarë që kontribuan për atë familje dhe treguan zemërgjësinë e tyre dhe mendimin e këtyre, ne vërtet rezultuam shumë mirë. Pas një kohe
Fëmijë i vogël, Ramadani, u mësua me ne dhe u shqetërua shumë. Kur na vinte koha që të kthehemi në shtëpi, ai u mërzitte shumë dhe nuk donte që të largohemi nga ai vend. Unë si diseminatore e projektit PVH në Kumanov, për gjatë këtyre dy viteve që punoj me të rinjtë e Kumanovës, bin që mund të them se te këta gjendet virtyti i lartë i humanizmit, prandaj edhe unë e kam pasur shumë lehtë që të kem bashkëpunim shumë cilësor dhe bashkëpunim shumë të mirë me ta. E gjithë kjo që thash, është një shtytje për të gjithë të rinjët që të ndihmojnë ata të cilët kanë nevojë për ne. Shfrytëzoj rastin të falënderoj të gjithë ata që dhanë kontribut të madh që ky aktivitet të organizohet me sukses, si dhe besoj që përsollëm një mesazh të gjithë ju se lokalet tona nuk janë vetëm vendi në të cilën rinia kalon kohën e lirë, por gjithashtu janë edhe vendi i përshtatshëm për të organizuar aktivitete të ndryshme të cilat janë në dobi të popullatës. E këtu me të vërtet arrita ta shpreh gjithë humanitetin tim. Në momenti kur u bëra human, e mbylla klan nga shpirti im e tani po jetoj jetën më i qetë e po ndihem tepër optimist. Me të vërtet humaniteti është një gjë shumë e vlefshme, një gjë që të bën të dallohesh nga të tjerët. E ku ka gjë më të vlefshme o të nderuar përveç se ti ndryshosh jetën ndonjë nevojtari? Fakti se është mësuar vetëm të qaj, e zhytur në lotët e tij, të cilët lot nuk i kanë lënë hapësirë as të bëj një buzëqeshje sa më të vogël. Tregoni pra, ku ka gjë më të vlefshme e më të bukur se kjo? Olla që i grumbulluam, jo vetëm që i ndihmuam familjes në fjalë, bëm socializimin e një fëmije të vogël, por njëkohësisht kemi përfituar shumë edhe ne, duke ndryshuar rutinën tonë të mërzishme, pastaj mësuam si ta menaxhojmë kohën tonë, mësuam si të debatojmë, si të pranojmë mendimet e të tjerëve, madje edhe nëse nuk na duken të sakta. Bëm shoqëri dhe rreth më të gjerë dhe më kryesor janë nga gjitha këto, nxjerrëm në pa anën humane që fshihet brenda secilit prej nesh. E për ta gjetur këtë duhet të ulumtojmë thellë brenda vetes. Pastaj kur ta gjesh këtë do ta ndryshosh jetën tënde, duke shijuar ndjenjën e të mrekullueshme të qenit aty për dikë kur më së shumti ka nevojë. Dhe kjo të jep lumturi të thellë shpirtërore. Ju lutem mos nguroni për të tjerët që kanë nevojë, sepse nesër mund të jesh ti ai i cili ke nevojë për të ndihmë. Kështu, në fund, rezultuam shumë mirë, pasi që me mundën tonë ai filloi që të socializohet dhe të mos ketë frikë nga të tjerët. Dhe me lajmin që morëm, ai ja kishte filluar edhe shumë.